NATO kërkon më shumë bashkëpunim mes anëtarëve, shefi I komandës logjistike të Aleancës Alexander Solfrank, në një intervistë për Reuters, deklaroi se burokracitë po pengojnë lëvizjet e trupave ushtarake në të gjithë Europën. Ai paralajmëroi anëtarët e Aleancës më të madhe ushtarake se këto burokraci do të shkaktojnë vonesa të mëdha nëse do të shpërthejë një konflikt me Rusinë. Solfrank propozoi krijimin e një Schengen ushtarak, një zonë me kalim të lirë ushtarak, që lejon lëvizjen e lirë brenda pjesës më të madhe të BE-s. Atë që nuk e bëjmë në kopaqe, nuk do të jetë gati në rast krize ose lufte, tha shefi I komandës logjistike të NATO-s. Komanda e përbashkët mbështetëse dhe mundësuese e NATO-s filloi të operojë në ulm të Gjermanisë në vitin 2021. Ky operacion ka për detyrë të koordinojë lëvizjen e shpejtë të trupave dhe tankeve në të gjithë kontinentin. Dhe përgatitjet logjistike si ruajtja e municioneve në Aleancën e Krahut Lindor. Detyra e vendosjes së shpejtë të forcave deri në madhësinë e një divizioni me rreth 20.000 trupa, si dhe për të pasur municion, karburant, pjesë këmbimi dhe furnizime, është bërë më e ndërlikuar që nga lufta e ftohtë. Në kulmin e luftës në Ukrainë, Rusia lëshoi 50.000 predhe artilerie në ditë. Kjo do të thotë se Aleanca duhet të jetë shpejt në lëvizjen e trupave nga bazat e tyre në vendin e duhur në krahun lindor, deklaroi shefi I komandës logjistike. Mirpo këto deklarata sollën reagimin e Kremlinit. Moska tha të premten se dëshira e NATO-s për të pasur një Schengen ushtarak në Europë kishte rritur tensionet dhe ishte një arsye për shqetësim. Zëdhënësi I Kremlinit, Dmitri Peskov, tha se Rusia do të përgjigjet nëse propozimi bëhet realitet.